Sí, no. Sí, claro. Sí, sí. Bien. Sí. ¿Me familia? Me forme. Kam punuar kryesisht në për lokalet mia. Po ju zon? Un ka punë. Pa punë. Deri ko pa punë? Kam. Tani jam futur në mora një zanat, ju futa si kursit elektrikut, gipsit dhe lyrjes. Po thënë drejtën, e kam s'kam marrë as për fushat. As për zgjedhje, kam marrë në bashkëbisedë sepse ne politikanë janë një. Hajde ulun në taksiat. Çfarë pjesët të ardhurave ishin në zonë për ushtrime? Mesatarë morën shkote 500-600 lekë. Shëndetësia për mua janë primare, që janë minimale e pjesës, shëndetësia. Qetësia, atjetër, ligji i fort, sepse tani ne jemi familja. Kur dëgjojmë një vrau, ka dhe fuga. Ku flasim për ushqimet? Plotësoni nevojat minimale? Minimale e thënë që po. Një pyetje fare intime, këtë e keni ndarë të thoni po se jo. Mund të jeni sy frigoriferit edhe rrafë ushqimeve? Kjo është gjendja normale të periferit atë. Është për mui. Po, ju kërkojnë ndjes ju erda kështu mes ditës, unë dha marrë gjithë shkallën. Shpresoj të gjetë një dëmik pritje dhe këtë tjerë, po çdo rast mund do të përpiqem ti dëgjoj. Ndjeva një çiksitet se isha. Dhe ndjeva një çiksitet se isha rëmuje njërën tjetër, kjo ishte ideal. Shëndet e jetë, fëmijëve edhe ju. Ju falem dhe shpresoj për vëtë mirë. Amin. Në ju pafshim. Pafshim. Në ju pafshim zanë. Pafshim. Gjithë mirë. Falem dhe ju. Falem dhe ju. Zonë që Mirë. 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 Mirë.